Kandidatët për deputet në njësin zgjedhore 6 të partis për prosperitet demokratik të kryesuan nga barci listës zgjedhore Muhamet Halili, realizuan takime banorët dhe simpatizantët e kësaj partie në fshatrat Rogle dhe Cerovë, duke shpalosur platformën parazgjedhore të kësaj partije Muhamet Halili, të se platforma parazgjedhore PPD-s është e fokusuar në këto lëmi, zhvillimin ekonomik të rajoneve me populat shumit shqiptare në përgjisi, si dhe rajoneve të lëna jash për kujdesje së shtetit, zhvillimin e blektoris në rajonet Kodrinoro-Malore, atje ku ka kushte për këtë veprimtari, stimulimin e prodhimeve ushqimore me cilësit jesh natyrore pa përdorimin e pesticideve. Pasta i krijimin e sistemi të mbrojtje sociale si pas modelit skandinavik, krijimin e sistemi të posaqëm të mbrojtje shëndecore, rritjen e cilësi sa arsimit si nevoj kohës për bashkëngjitje të trendeve evropiane, profilizim profesional të arsimit të mesëm dhe të lartë të tjerë, një pjesë të fjalimit të ti Halili kushtoj e dhe nevojës për rritjen e investimeve të vendit dhe të huaj në zhvillimin e blektorisë, Ky shekull të kësoja i do të karakterizohet me munges të ushqimit në bot, prandaj banorët e këtyre rajoneve shansin e kanë t'i kthehen blektoris dhe bujtsis, sepse aty është edhe ardhëmëria e tyre. Duke folur për arsimin e mesëm dhe si përror, a i theksoj se është domos do e kohës shqiptarët t'i kthehen rritje së cilësisë mësim dënjes, sepse në këtë mënyrë do të kryojmë kuadro cilësore të cilat do të kontribuojnë në zhvillimin e shpejt ekonomik, kulturor, social të shoqëris shqiptare në përgjisi.